Falëndrojmë Allahun xhelal xanuhu krijuesin e gjithësisë, përshëndetje salavatet selamë. Ja dërgojmë më dashurit Allahut, të dashurit tonë Muhamedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të ndërruam vëllezër ashtu siç folëm në hutbën e kaluar rreth asaj që njerëzimin kohën e sotit janë shumë preokupuar, shumë ngarkuar me qashen e furnizimit, rizkut, apo mundi me siguru i darën. Ajo tjetra që ka kjo ndodhë vazhdimisht, po robi duhet me kanë i vëmenë shumë edhe me kanë me i nejtë gati vetës, mos me leju, zemën me orë në gjendje që zemën me shku ka vdekja, edhe pse aje pëmpon, edhe pse rrahë zemëra, hapse duke që njëri është i gjallë mirë, po kur e sheh mashtron, nuk e ka pikë gojë këtë farpune. Gënjen, hiç nuk i skuqet fytyra, tradhën, nuk i përgjigjet udhrave të Zotit, bën gjynohet lloj-llojshme normale. Sheh gjona të këqija, sheh familjen gjendje të rënë, nuk i pik loti, nuk i dhem zemra, nuk nihet të rënë shpirtnisht. Këto dhe shumë tjera, këto të tregojnë që ajo zemra, njëri është i gjallë, po zemra, kështu e kryu funksionin për çka e ka, për çka e ka kryu Zoti. Se zemra duhet me përjetu dhimë, zemra duhet me pengu e keqja, zemra duhet me të vërtit me ka në gjallë. E ka shka që të shumë të cilat e binë zemrën në gjendje të ngurë, e binë zemrën në gjendje që zemra me shku ka vdekja, e që janë pa dushim gjinohet edhe shumë gjona tjera, mirë po kjo, nëse kemë dhejtë me thonë plëkshti e zemrës, mos disponim, mos gjallni, mos reagim në momente cilat duhet me reagu, kjo ka raste kur edhe besimtarët i prit, edhe muslimant i godet. Për këtë Allah Gjeleshanu, në kaptinën El Hadid, në ajetin 16, thëtë, ألم يأمن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكون كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون أنا قارد مومينتي أنا قارد كوها كتو بفول بر بسمتار شاكت بسمتار إنه قدرت على بلقشتيا على فيليمي انقرصيمي تزامرس نسسي رميدي القاتل. Allah po thëtë, a nuk ka orë në momentin, a nuk është koha që nuk përullë zemër ndaj ajeteve të Allahot, shajave të Zotit, edhe a prejasoj që ka zbrit për i të vërtetës, Kur'anit. E mos të janë sikur ata cilve ju dha libri maherë, për i popujt e maherë shumë, cilve pas një kohët gjatë, nëse rubi nuk i rinë vetit gati, me ushqy zemër, me gjana cilat i jopin gjallëni, jopin jetë, kalën ku e gjotë tani vjenë dhe rritajë që e të Allah Gjeshanu, atëherë ju ngurëcun zemët. Edhe shumisa për i tyre janë humbi. Me kalimin e kohës nëse robi s'kujdeset për zemën e vetë, me gjallu zemën, vjenë dhe rritë ngurëcimi, vjenë dhe rritë vdekja, vjenë dhe rritë qaja që mojë buët normalit, qdo sanë që shave nuk mi dhimë. Mirë po robi, i rrimë vetit gati. E djetarë kanë thonë, ajo që e gjallë nën zemrën, që nuk e lenë zemrën me ngurëcu, që nuk e lenë zemrën me vdekë, edhe pësaj duke t'i gjallë, ka thonë është përmendja Allah Gjeleshanu. Me e përmendë Allah në soma shpesh. E që neve shumica e kohës, në shkën këtë, shumica e kohës e kalim gjonat pa dobishme, gjonat pa nevojshme, në cilat nuk ka kur farë dobije. Edhe i kalim me urë, me orë tona i kalohme dhe nuk ndim që e ke hub një pjesë tjetës tonë. Ndërsa mundesh në pak minuta me e shfrytzu, edhe me gjallu zemën, edhe me fitu shpërblim të madhë. Jetu i me vozit kjerë, jenë kolonë, a shfrytzën me kujtu Zotu, me thonë Subhanallah, me thonë Estagfirullah. Tu e gjallunë zemën, edhe se vopet panojë. Thëtë pejgamberi a.s.
ai i cili thët mrena ditës, 100 herë, La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua të cilën e bojmë vazhdimisht. Kush e thot këto 100 herë mbrëmje ditës, jetën e ai, ç'ki ç'a bën vënë me marrë me kyrë sa me të kuta, kush ç'a ka bu, kush ç'a ka thon, shfrytëzoj këto që të dhëkër me thon, me përkujtu Allahun dhe shonun, thot pejgamberi ai sa me ka shpërblimin, sikur mi liru 10 prej bijve të Ismailit, 10 njerëz, për me liru një robë është desh pasuni e mohë. Ama ti me qitë dhekër, me qitë përkujtimi, cilin e bënë në pak minuta. E që dikush i kalën, thamë, minuta, orë dhe se vrenë që i ka u, a këtu në pak minuta me e bo qitë dhekër, është se vabë si mi liru 10 robë. Me të dhonë 100 se vabë, me të hekë 100 qia. Edhe me pasë në mbrojtje siguria ditë prej shëtonë, pe kurthave tini. Lësë të pejgamberin, kur të vjen ditën e gjykimit kërëm që e ka bo këtë vepër, nuk vjen dikush me punë më atë mirë se sa kë, përveç ai cili e ka kalu 100. Në shikosh ka bo 110, 130, 150, ama në pak minuta, sa shpërblimi ma. Thët Imam Shafiu, kur del robi ditën e gjykimit, para Allah Gjeleshonu edhe e shesh shpërblimin e përmendje zërë, qita që dhikris nuk vynë asa abdes në posë, nëse ki është mirë, po bërë dhe pa abdes në përmenë zëtë. Nuk ki nevoj asë nuk fy për kibës, asë se ki kështë me shku në gjami. Jetu hincë, je vetë, s'ki si të bukur gjë. Jetu ne e të shpija, sa e kalon pali dhe kuën, shfridze me përmenë zëtë. Thëtë kur delë ditën e gjikimit edhe e shërë, shpërblimin, sevapin, që Allahu ja vjetë atyre cilë të kanë përmenë zëtë, ka me thonë mjerë për mu. Sa e letë të konë dhekri me përmenë Zotin, që s'ko ka deshtë me bodi qka të veçanë, veç me shfridzu guhen, me elohë me përkujtimin Allah Gjeleshonu. Allah Gjeleshonu thëtë, ata cilë të përmenin Zotin, për i moshkurve dhe femë. Ditën e gjykimit Allah për ta ka përgatit falje edhe shpërblim të matë. Ata që e përmenin Zotin, e gjallojnë zemërën. I apin jetë zemë, se disponojnë vetën, janë të hareshën, nuk janë zëmë, nuk janë stresunë. Se së mundë, ta që e përmenë Zotin, nuk mundët me konë në gjendje të tilë. Se e ka jetë zemën e ka të gjallë. Qa që tjetër kanë thonë djetarë të e që e runë zemën për ngurëtësimin, për i vdekjes, është përmenja e vdekjes. Me e kujtu vdekjes. Kër i këqyrë të parë tonë, shemboj të shumë, po njëri për e tyre ka posë zakon me shku në vore, po jo me shku në vore që shkojmë na, marëm pjesë në gjenazet, asë him me falë namazin, asë nuk him me a falë gjenazen ati që i me shku, që ufë të daj familjarin, gusht. Edhe kër të qënë të vore, ato vorëset na muhabet të biznisit e dynjalokit e s'na bjen men që jena mitë disë vore, që qëta njerës që ato që janë të vorësit, para pak mujve, para pak ditve, para pak viteve, që ata njerëz janë konë gjallë, si përna që ato kanë e. Kanë hecë, kanë hongë, kanë pi, për ta shënë vërë, edhe sunë këtë njërë mërë. E së në bjenë menë edhe qëtu me kujtu që me në gjallë pak zemën, hej, a për din këmë e kujë, a për din që e t'i kime arqët. E njëni për i Serifit, ka shku shpesh, ka vizitu vërët edhe ka kajtë. E njëni kish pas për cilë. Po intereson që së harë shkejke, nuk shkejke të i njëti vërë, po i ndrejke vërën. A të këtë këta familjarë tine, e veti njërin për i djetarë dhe tha qa o puna e filonin për e, po shkon për i bën zjarët vërët, ama për i ndron shpesh, nuk po shkon të vërët e njëta. Tha e është njëri që së harë që e njën që zemra ka fillu me i vdekë, shkën të vorët se ajo janë gjallë zemë. A neve, ko gja një numrit ju, type, edhe të vorët të shumë, edhe të së në gjallë zemën, edhe së në bjerë menë që edhe na këna më shku, qëtë. Qashtja tjetër që në gjallë zemën, kanë thonë djetarët, është me bu punë të harët, me bu punë të mira, që farët dhe që kjena tu, që nuk e lojnë zemën me vdikë. Që tjepë të rasti, qëfar të vetët mirë me bo, ose në shëpë, që aje jepë gjallë një zemës. Njën i shkëtë e pejgamberi, a.s. në shumë herë, rastit në gjashme, ku
kur e kanë vrit veten që nuk janë në rregull, që zemra ka nisë mi ngurësu. U ka bu zemra guri. Ka lyt metoda qysh me ngjall zemra. E shkete për jamesa, pa jamë së mëlla për një tha që ka nisë me ngurësu zemra. Pejgamberi Aleyhisselam tha, shkën edhe atoja kokën jetimit. Shka për gdhele një jetim, aj që është i shkrim, aj që i miski, aj që s'ka kra. Shkën edhe atoja zemën se aje t'jep gjami. Më një fjallë gjithu atyre cilë kanë nevoj. Ata që kanë nevoj me avzot dorë, e që nuk janë të pak mesin tërë, shko që atje, ato që Allah t'ka dhonë dhe ki mundësi me jetë, jepe se ki me po, që farë për jetimit knasijës ki me posë në zemë. Që nuk mundesh me gjithë dikon tjetër. Tjetra që ka e nxalë zemën e nuk e len me vdek është mu vetëmu rupi. Mu vetëmu. Po ju zëtë në rëtë mu vetëmu e me hinë harak. Jo mu vetëmu e me menu që s'po që kërkushi e me bo punë të këshia. Ja. Po mu vetëmu edhe me e ngush vetit bateriat e imanit me nxalë zemën. Kur vetëmu është, edhe më nëllë me kona e vetëmija i zëllim, me përjetu qka ke bo për i vetërave cilat ato kur dalish para Zotit, s'ki firmi dalë Zotit për parë. Shtu dhëtë me? Me i kujtu në e vepër që ke bo në dëni gjuna, edhe me kërku falet e Zotit edhe me një vetën rëmë. Kë e bërë më në gjallë zemë. E pegambeja e zonë kër ka folë për ato kategorit e njerëzve cilë, do të hinë Allah që shonë në ditë në gjykimit, kanë me hinë në hinë e Zotit, në ditë kur nuk ka i e tjetër, përveç i e sa Allah që shonë, ka thonë pejgamberi sa edhe një njeri, një kategori për njerëzve që kanë me posë, hisën në këtë hinë, thëtë pejgamberi sa një njeri cili e përmenë Zotin kër është vetë, izolohet, e përmenë Zotin kër është vetë edhe i rrje dhe letë. Kjo me të vërtet e gjallon zemën dhe jep jetë, jep imon, jep gjallni. Amo ju Allah në rrët me bu të këndërët. E ata që i marin të shkoqe, ata shumë shkoqe tjera, lidhën me Allah në gjeleshonë mu, është e sigur që atyune nuk ka shansë mi ngurëcu zemën. Mujnë me njën do njëherë të kështi, mujnë mësë me njën nga njëherë vetën rëhar, ama me ju vdek zemëra, mu bu bujnë, Se Allah Gjeleshanu mu thët në surën e Ra, ajetin 28, Alladhina amanu wa tatma'innu kulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu kulub. Ata cilët kanë besu, edhe që i qetësojnë zemrat e tyre me përmendjen e Allahut, janë të lidhur me Zotin. Me të vërtetë, thët Allah Gjeleshanu me përkujtimin e Zotit, qetësojnë zemrat, gjallnohen zemrat, tanë jetë zemrat, lumturohen. E po dhe të pigambeja sa më shemulli ati që është fjallat lidhët me Zotin, e përmen Zotin, shemulli ati që e përmen Allah, dhe ati që se përmen, është si kërës është shemulli gjallit me të vdekin. Shemulli ati që e përmen Zotin, që është i lidhët me Zotin, edhe ati që s'lidhët me Zotin, është si kërës është shemulli gjallit me vdekin. Qëto është dalimi me s'tyme? E Allah që shumë në bërë aty që me të vërtet jemi gjallë, po gjallë, me të vërtet gjallë që i kohi e robit edhe në insanit, e Allah në arrujt për ingurësimit zemëve, e kulli të uri hedhe, më stakëfru në arrujt, më stakëfru në ullë.